Po, ka një familjet hibride mes njeriu dhe jashtëtokësorëve. Pranvera? Po, është një përbërje gjenetike ndryshe nga ajo e njerëzve normal. Këto duken, për shembull, i shikon edhe te njerëzit që gjithmonë janë ngritur në hierarki, domethënë, qofshin këto në Hollywood apo kudo. Duke, po t'i shikoni filmat e tyre, janë sipas linjës së gjakut që përfaqësojnë. Askush nuk merr pjesë në ndonjë film që nuk përfaqëson atë realisht. Nëse shikojmë filmin Maleficent të Angelina Jolie. Jolie, po, po. Ajo ka në gjenetikën e saj një pjesë të reptilve dragonian ose reptil ose fairy tales, që janë ato fairy, është gjaku i disa zanave të këqija që ekzistojnë realisht. Ka shumë njerëz që janë prekur prej tyre dhe nëse dëgjoni ato legjendat shpesh herë me se tani do flasim për këto, janë pak të çuditshme. Tani unë pres kaçin. Po, tani mbas gaçi po pi rozen do të bëhet të pish për te pingo. Por ekzistojnë fairies, ekzistojnë shumë etnitete të ndryshme në tokë që realisht njerëzit sundohen dhe preken prej tyre. Por ndërkohë ju marrin edhe fuqinë. Nuk është e thënë që... Do të thënë Angelina Jolie nuk është ajo që shohim. Nuk është ajo bukuroshja që bukur gjithmonë. Ka ca gjërat këqija brenda. Më fal, pra vera kam një pyetje. Ka ndonjë që është ajo që shohim? Po ka, sigurisht që ka. Po nuk arrin shumë që të kenë një gjatësi në... Ka që ka, unë jam ajo që shikon. Besoj edhe unë. Besoj se u çmendën që të paguajnë para për të klonuar mua, se s'ka leverdi. Se unë për shumë pak para bëj ato që më thonë. Pse duhet... E çuditshme.